Para luftës kem guxu me bo desha kombëtare. Të rrallët janë kun 2-3 vetë që kanë vështirë që. Krejt janë të interesuar, krejt diaspora. Na kem punë me diaspora. Gjakova kun gjigant këtë Jugoslavin. Teshat e Napridoket Gjakovës i ki pas në Ljubljan. Për zanat Gjakova ka qenë numër një në krejt Kosovën. E dikush po thot ka 15 euro tirqe, ku ka 15 euro tirqe, vëlla? Ti merri ato tirqe, a mundesh mi vesh fëmija? Ai nuk i shkojnë as deri te guni. Mirë se jeni arë mas pari. Unë në moshën 6 vjeqare ja kom kushtu zanatit si rrobaqeps. Mas luftës jom hinë tesha kombëtare. Ndër ma i pari jom, krejt i prodhoj vet. Bilmi i vinë do të Shqipni thojnë ti je artist që ku pi qet to modele. Unë i këqyri modelet e moqme. I shkruan nëpër festivalet moqme të kësyje që si sene. I marrë idejen për vetit i qes krejt. Krejt janë të interesuar, krejt diaspora. Na kem punë me diaspora. Qatë një muj e gjysë, 2 muj shka të zojmë, zojmë, dhe dy e tjera vështira. Për para, ka pas punë. Pa tesha kombëtare, na para luftës kem guxu me bo tesha kombëtare. Të rrallët janë kun 2-3 vetë që kanë vështirë që. Edhe nuk janë këta tirqi, këta janë imitim, se tirqit kushtojnë. Ai mas pari ku kërsiti lufta i ka kallë valavica, se tirqit bojnë me valavica. Këto janë farë materiali është i paltave, i thojnë qoj, me qëto i bojmë. Ka dhe materiale ma të holla, janë ma të lira, edhe ato i bojmë. Diku qysh ti lypin i bojmë. Me kërkesë. Mas luftë me tash, për para kanë kushtu ma shtrejt, i kemi shit ma shtrejt. Tash janë u rrit, janë bo bukur do dugoj, se për para kanë qenë 2 dugoj, 3. E tash i ka ra çmimi. E dikush po thot ka 15 euro tirqe, ku ka 15 euro tirqe, vëlla? Ti merri ato tirqe, a mundesh mi vesh fëmija? Ai nuk i shkojnë as deri te guni. E thot tirqe, jo 15, tani shko merri. Tash u hin gjithkush me bo. Që aty o muhabeti. Çdo shtet që ai fort ka prodhimin, tu s'ka prodhim. Ka kompani të mëdhaja, po kërkush nuk don, hajt mi shit jo, thot shty 2 ditë, 3 ditë, pa prodhim nuk ka. E përpëjtojnë edhe nuk ka kushte, se tash me hi me prodhu pa pas para të madhe për me ble material nuk i qysh. Gjakovën, fabrika, ton kanë punu. Gjakova kun gjigant këtë Jugoslavin. Teshat e Napridoket Gjakovës i ki pas në Ljubljan. E sot zanati ka pas përpara, sot s'ka zanati. Nuk i dojnë zanatat. Përpara, për jatë 27-8% Gjakovarti kanë majtë gratë me eleka, qeleka, tasfesa, që këmishe, që sen. Që kanë punu në për shpia. Për zanat Gjakova ka qenë numër një në krejt Kosovën. Po tash s'ki, fabrikat u shitën, populli ka me marrë. Ka vinë turistat, që të që që lokali fill ku shi duke sjeme, po thonë ka mu qelë zyre e turizmit. Rast se bohet, kjo ka i respekt madh për Gjakovën, se krejt turistat vinë hinë xhami, edhe kjo lidhne me derë xhamisë. Ja po kupton, sot vjen një autobus, krejt vinë xhami. E pi këtu i të orientohen, se e kanë krejt tarnat pi zyrës ka më shku. Hajë gjë, kanë gjë që këto japim me qërona. Po, japim me qëra.